Dhe tani, ja se si apelon Bob Dylan në vargjet e tij nga Hundë të Shqipëruara. Sa rrugë duhet akoma njeriu të përshkojë përpara se emrin njeri ta meritojë? Dhe sa detra akoma pëllumbi i bardhë duhet të kalojë përpara se në breg të ulet e të pushojë? Edhe sa bomba akoma duhet të shpërthejnë përpara se t'i braktisim një herë e përgjithmonë? Sa kohë akoma mali do të rezistojë përpara se i copëtuar në det të përfundojë? Edhe sa vjet akoma duhet të jetojë njeri i mirë përpara se të mbrijë të jetë vërtet i lirë? Dhe sa herë akoma kokën do ta kthejë ky njeri duke u shtirë se nuk e sheh këtë liri? Dhe sa herë akoma njeriu duhet ta ngrejë vështrimin përpara se të mbrijë ta shohë vërtet qiellin?